Përshëndetje të dashur miq të televizionit Shpresa. Ndodhemi në studion e Partisë Shpresa Demokrate. Unë jam moderatore Ira dhe së bashku do të jemi në transmetim live. Sot kemi të ftuar si çdo ditë profesor Pëllum Pilinçin, kryetari i Partisë Shpresa Demokrate. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Kryeministri ka postuar në rrjetet e tij sociale këtë foto që do të na shfaqet në ekran. Si e komentoni këtë, profesor? Mbrëma të dashur shqiptar, ashtu si prisni çdo natë, përsëri sot, po flas përsëri hapur çdo gjë reale. A shikoni këtë foto të dashur bashkëdhetar shqiptar? Ja pra komunizmi është ngjallur përsëri në shtëpinë dhe në tokën e bekuar të Shqipërisë, në tokën e shqiponjave. A i shgoni këtë Chelsea. Ky është Chelsea që do të thotë dy partit, si PD-ja e PS-ja, partitë e krijuar nga Rami Salia, nga bolshevikët, ne kemi Chelsea, do me thënë ju rrini slevër, ne do ham drek e dark në Paris edhe në Francë, ose në Milano. A i shgoni këtë që duke si Flori, që ju se keni parë kur me sy, ta kam Florin, dhe ne kemi parat. A i shini këtë katronen këtu, e ka bërë qëllivisht artisti, a i shde artist Rama, e ka bërë syri, që ne u shikojmë, ne i duam Florint, jo ju një zmeqar, i një slev, policis i thot, ti e slev, o me thënë, edhe policia arsimi, a i shini yllin, yll, nga ka vrarë 26 vjetë patriotët e Shqipërisë, shkrimtarët, poetët. S'la gjë pa vrarë patriotët e Malësisë, veri jug, deri në Kosovë, i ropi shqiptarët. Çdo vit komunisti bënte nga i provokime në Malësi për të vrarë në Mirdit e kudo. Ky yll, ky i farmakosur ylli. A i shini këtë si top të rumbullakt, ka dhe një dritë në mest, që ne jemi në mes të Evropës, ne urdhojmë Evropën, do me këthen, bolshevikët të rusë e bolshevikët kinesë. Po, a i shini këtë dru. U kemi rarë 26 vjetë dhe për kampen të entrenimit, të Shqipërisht e kamp, komplet, i gjithë punonin për fermat e kooperativa. E Tirana, bushe autobuzi, dhe shkonte në përfermat, në përvresht punonte, o në tullat në vorë. Ky dru u ka rraur, kurse sot, këta të dashur bashkëdhetar shqiptar, tallen me ju. Tallen pra Edi Rama, o Edi, ti do mbash një përgjegjësi penale, një përgjegjësi kombëtare, që ke bërë këti popull me këtë dorë që tregon urrajmë me shuplak. Po mirë mo Edi, bashkë me Berishën, bëni provokim shqiptarët, doni të vrisni edhe këta që kanë ngelur me kapela, djemë të rinj kanë ikur, vrasje të mëdha që po bëni, pse nuk është vrasje kjo që flenë pa buk, pa uj, pa perime, nuk e shojnë një perime ashtu si që anë ju e hithini për garbicet. Pse rrugët tuaja e keni u disur? Unë kam shkuar qëllimisht, Rama, afër shtëpisë tënde. E ke rrugën shumë të bukur. Shkova dhe në Dajt. Por mirë më Rama, pse në Dajt ke vënë një aty paguajnë $5 që të shkojnë në Dajt? Kam shkuar, e kam fotografuar pardije. Edi, e kalove vinë e kuqe. Unë kam thënë që ti do arrestojsh i fundit, si pas shenjave, mund të arrestosh edhe shumë shpejt. Pra, të dashur shqiptar, unë nuk kam thënë data 15, sot është 15, data që të arrestojnë. Nuk di të gënjej, nuk di të mashtroj, se jam prej një familje që ka punuar për komi shqiptar. Jam një person që e njoh mirë komunizmin si në teori dhe në praktik. Kam qenë për kampet e intrenimit në Burg, i njoh fare mirë.
e njoh mirë Evropën, e njoh mirë dhe Amerikën, që është vërtet demokracia reale. Dashur shqiptar, Amerikën e keni me vete. Pra, çdo gjë do arrestojnë me shumë njerëz. Mund të flas pak më vonë, pasi gazetarja do më pyesi për disa pyetje, sepse ne kemi realitetin. Gazetarja i ka bërë vetë pyetjet, jo nga ne. I ka marrë dhe i shëgon dhe mua do më pyesi dhe unë do përgjigjem reale. Profesor, kreu i SPAK-ut Aldin Dumani përmendi presionin e jashtëm nga politika ndaj prokurorëve nga krimi organizuar, i cili, sipas tij, cënon pavarësinë e tij kushtetuese. Apo rrezikohet realisht pavarësia e prokurorëve në vendin tonë duke u mohuar të drejtat dhe liritë e tyre? Dashur shqiptar, gazetarja pas ka gjetë një pyetje që ju duhet ta dini hollësisht. Vërtet unë kam thënë që do arrestojnë deri në 15 të gjithë. Prokurori i përgjithshëm do me SPAK-ut, Dumani, njëri nga një familje e Dibrës, do me thënë e kam fjalën e malësisë, nga një familje patriote, djali i ri, e do Shqipërinë, punon me sa ka mundësi, kurse dy partit e kanë ndaluar, e kanë kërcënuar dhe me fëmijët e tij. Përsëri, e kanë kërcënuar për arsye se tavolinë e tij, tavolina e të gjithë prokurorëve që janë, të atyre prokurorëve që kanë erdhur në Amerikë dhe kanë firmosur me dorën e tyre që të zbatojnë ligjin tamam si në Amerikë. Prokuroria që është SPAK-u që quhet është bërë vetëm për politikën, për arrestimin e tyre dhe as për gjë tjetër. Pra, prokurori vërtet është i kërcënuar. Por, të dashur shqiptar, ai ruhet. Ai ruhet 48 orë, jo vetëm ai, të gjithë ata. Pra, ai vërtet ka thënë edhe sot në mëngjes ka kërcënimi. Edhe ka thënë ka kërcënimi nga politika, po dhe nga, ka thënë, kriminalët. Unë nuk jam pak dakord dhe kriminalët, po e shpjegoj shqiptar. Nuk ka kriminal, kriminali është politika. Ai ka thënë kriminal, do me thënë disa njerëz që vrasën ben, jo. Politika u jep urdhër. Ata janë pa bukë, me disa motorcikleta, vjen kudo bëjnë turbullime, vjen i turbullojnë njerëzit, si për shembull në Vlorë, kanë vajtur edhe sot duhet arrestohen shumë në qytetin e Vlorës, disa polica. Pra, prokuroria e përgjithshme do të thotë SPAK-u. SPAK-u, të dashur shqiptar, i ka dërguar letrat për arrestime për të gjithë, për Ballukun, për kryetare e kuvendit, nuk po i them emra, po ju e dini, për 4-5 ministra që ka Berisha, e ky më falni për fjalën që thash, për Edi Ramën, do arrestohet deputetë, do arrestohen shumë nga partia e quajtur demokrate, pas është demokrate, është parti anti-shqiptare, që të dyja. Pra, zonja gazetare, zonjushe gazetare, e dhe drejt që pyet, SPAK-u deklarovi sot edhe dje në publik, dhe pa publikun denancime, po me di SPAK-ut, të dashur shqiptar, ata civila janë nga tonit, do me thënë nga Amerika. Janë që mbrojnë shqiptare, që mbrojnë ju. 15 e kam thënë të dashur shqiptar, letrat kanë vajtur për arrestime. Juve e pat Ballukun si kërcente. Dije ishte pa fustan. Punonte në Greqi. E di vete që punë e ka bërë. Po e dim edhe ne. Pra, sot ajo fle me metro kub me dollar. Jo vetëm ajo. Komplet qevri. Komplet deputet. Janë bashkë, dashur bashkëdhetar shqiptar. Janë bashkë të gjithë, por u erdhi fundi. Nuk e kanë me muaj, nuk ka zgjedhje, po ka arrestime. Ju do të thoni sot, Pelinqi, data 15, e di shumë mirë. Duhet të ishë arrestuar të gjithë.
Po këta e shtyn. A e pat të dashur bashkëdhetar sot, çfarë të bëj? Spaku. A e pat gjyqin që bëri për Berishën? Përsëri e anulloi. Gjyqtare, më dëgjo me kujdes. O dëmton kombin. I ke kthyer mbi shtaterë. Ata avokat që vinë dhe bënë sëmur, ata janë anti-shqiptar. Gjyqtare, populli shqiptar pret arrestimet. Arrestimet dhe dënimet i bën gjyqtari. Ju e kini, nëse ju do të ktheni, po e them me plot gojë, nëse ju do ktheni përsëri datën 17 o 18 që ju i bëni si doni, ju do arrestoheni, do përfundosh burg, për arsye se ti po dëmton kombi shqiptar. Ti po dëmton 97% të shqiptarëve, se 97% janë me Amerikën, 3% që kam thënë gjithmonë. Dikush janë gjyqtarët, janë prokurorët të korruptuar, që bin deal, që bin biznis, mi jep kaq ti, kaq unë, gjyqtarja i bie çekanit dhe dënohet fukaraj. Fiton ai korruptuari. E njëri gjyqtare, përsëri do flas pak më vonë, përsëri për ju. Gabove. Ne e dimi që do jepni në datën 11. Do jepni arrestimin e Berishës, derisa i të bënte gjyqet. Gjyqet e shumta. Janë gjyqet e shumta të 32 viteve. Po e përmend, cilat janë të Shkodrës, që janë vrarë, 4 djem, 4 patriotë të familjes të Shkodran, piramidat, 97. Armët moderne që punuan populli shqiptar si slev, punonte natë ditë, punonte në kooperativ, punonte në fermë, punonte në zbor, bente armët, fyshekët, i bente me dirs, me i cobuk, arritën, ja dhanë serbit, tanket, avionët, për i cobuk. Janë dosjet e naftës, që i dhanë serbit për të vrarë kosovarët, për të vrarë bosnjakët. Ata, Bosnja, janë shqiptarë. Preardhjen e tyre e kanë nga Korça, nga Maliqi. Janë shqiptarë. Pra, për 21 janarin, për vrasjet që bëri me dashje, Fatmir Mediu, në Vorë, që edhe koskat nuk i gjenë ku i kanë fëmijët e tyre. Bredhen gjyq me gjyq. Apo jo o gjyqtar, e gjyqtare, se kënë mbaruar gjyqin e tragjedisë që u bë, u holl si bombë atomike, vrau fshatarët e thjesht, vrau fëmijët e tyre që kishë rritur me bukthat. Po e keni gjyqin? Se e lini Fatmir Medin të shëtit i lartë e poshtë, me paratë e shqiptarëve? A nuk e shihni ku ka punuar, sa i kushton ora, sa i kushtojnë hotelet? Po pallatin që ka në Milano, dhe e mbyll që nga shtëpia e hap të ftohtin dhe të nxehtin i kontrollon. Gjyqtar, ka ngelur ke ju tash. Ka ngelur dhe ju. O do t'i dënoni, o do përfundoni shumë keq. Gjyqtar, keni dërmend t'i ikni ndoft. Nuk keni ku vini. Presën shqiptarët natë e ditë po e ngrezën. Presën, jepni dënimin e merituar që kanë. Jepni me dënimin e merituar. 21 janari kanë vrarë 4-5 veta. Ku janë parat që janë vjedhur? Pavarësi se ne i kemi bllokuar. E njëherë gjyqtar, keni kujdes. Ju jeni në shikim të çdo gjë. Harroni se si ishit veshur më përpara? Harroni që përpara nuk ishte bukë të hanit? Kurse tashi, parat i keni vënë në përjasteke, të fshira në përmure, në idim. Do mbari përgjegjësi. Përsëri, nëse populli shqiptar ju a fal, dilni, mirri dënimin e tyre, hidhni qelsat në gjukat dhe dilni me këpucë zbathur
populli do t'ua fali. Por ndryshe, do e jeni për gjithë jetën në përburjet. Profesor, Krisi më përpara ka pohuar se është i dërguar nga presidenti dhe përfaqësues i republikanëve, por mbrëm në emisionin Opinion të Blendi Fevziut e ka mohuar këtë fakt. Si e komentoni këtë, profesor? Unë ne e tham edhe dje në televizorin Shpresa, fytyre ati, që është gjysmë i bardhë e gjysmë i zi, fytyre ati që është e shëmtuar, ne e tham që dje. Ai nuk ishte dërguar nga Amerika në periudhën që unë po flisnje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prokuroria dhe senatorët po e shikonin me vëmendje. Ai ka vjedhur shumë para në Amerikë. Ne e tham dje nuk është nevojë të shkojmë një herë përsëri të flasëm për këtë fytyrë. Po me keqja që u dëshprova dje, sepse kombin amerikan, tokën e bekuar të Amerikës, nga shqiptarët është larë me gjak. Pse shqiptarë është larë me gjak toka e bekuar e Amerikës? Po e shpjegoj pak, për gjithë shqiptarë. Dhe gjithë ti trenuar që kanë qenë në kohën e Enver Hoxhës. Qush e Enver Hoxha? E njohi. Dhe gjithë të burgosit. Dhe gjithë që u vranë si në jug dhe në veri. Patriotët u vranë sepse donin Amerikën me shpirt, 97% e kanë ndeshur. Për këtë u hidhrova sepse tha Partia Demokrate në Amerikë është parti komuniste, socialiste, e baraziti me të njëjtin parti, me partin e Edi Ramës. A mund të barazitësh me oqean edhe me 1000 ta hedhësh në oqean? Miu është Partia Socialiste e Edi Ramës. Pra të dashur shqiptar, e kemi dëgjuar me vëmendje në televizori Fevziu. Ai një hajdut Fevziu, edhe pyeti dhe i tha: "As më thua sa para keni marrë?" Përgjigje e tij ishte e shkurtër dhe dhelprake. Po tha: "Avokatët e mi", nuk tha avokati tim, avokatët e mi kanë bërë biznis, do vi koha do t'ua themi. Fevziu e pyeti përsëri: "E je i dërguar nga State Departament?" Të dashur shqiptar, do me thënë Ministria e Jashtme. Jo. Përgjigje e tij ishte jo. Je i dërguar nga presidenti i Amerikës? Përgjigje e tij ishte jo. Pra, a je dërguar nga dikush? Përgjigje e tij jo. Përgjigje e tij në fund ishte: "Unë jam privat." Do me thënë, një rrugaç, një hajdut që ka marrë, të them numrin të dashur shqiptar, shumë i madh. Po e lem me kaq. Ora ai do dënohet në Amerikë shumë shpejt. Ambasada tonë e di fare mirë kur zbriti bashkë me Mediu do dënohet në Amerikë, sepse Mediu e solli. Pra, partia e quajtur demokrate e përfaqësoi këtë fytyrë para publikut. Ai pak publik ishte një 2000 veta, as ishte as 2000. E tha që ky zotnia ka ardhur nga Amerika dhe është kryetari i Partisë Republikane. Të dashur shqiptar, unë u kam thënë dhe u them përsëri, unë jam republikan, kam 50 vjet. Kam lënë çdo gjë për atë Parti Republikane. Ky nuk e njeh Parti Republikane. Ky e njeh fytyrën e tij. Shiko si është, si mullinj e zezë. Pra, ky nuk është fare preardhin, nuk e ka fare shqiptar, amerikan. Pra, ai e tha vetë, por ai do burgoset për dy gjëra, që e bëri Amerikën komunist. Profesor, keni ndonjë gjë tjetër për të shtuar? Të dashur shqiptar, e di që sot prisin datën 15. Ju vërtet e prisnit. Kurse unë këtë datë e pres kam plot 9 muaj. Sepse arrestime duhet ishin bërë që të gjitha. Sot që po flas, para 6 muaj duhet ishte bërë qeveria teknike.
Të dashur shqiptar, unë kam kohë që po rri këtu bashkë me ju. Jam i detyruar të rri për çështjen e kombit. Kam amanetin nga ambasadori i parë në vitin 1922, që ka sjell gjyshi tim, ambasadorin amerikan. Kam amanetin nga presidenti më i pasur, më i miri shqiptar, familja Bush, George Bush. Kam amanet nga baba im, amanet nga nëna, amanet nga të internuarët, amanet nga ata që janë vrarë për 46 vjet patriotë të Shqipërisë, veriut, që ka luftuar me shekull me serbët. Ka luftuar vërtet me serbët. Komunizmi i vrau. Jam amanetin e Labris, që ka luftuar me grekët. Labrit, e them Labri sepse Shqipëria është ndarë. Gora, Korça, Labria, Malësi e Madhe, Mirdita, janë të ndarë. Po me thënë emrat që kanë ngelur. Ka luftuar me grekët. Pse kanë luftuar me grekët? Nuk mund të harrojmë 24, 25 vëllezërit tonë që ishin në pjesën tonë që sot quhet Greqi, qamët, duke vrarë me bajaneta Labrit. Deri në llistet e Vlorës i mbajtën në shtëpi. I mbajtën në shtëpi si vëllezër. Komunizmi të shumtë i din trenovi. Dashur shqiptar, erdhi koha juaj. Unë nuk kam ardhur këtu për të thënë fjalë që s'janë të vërteta. Unë s'kam thënë shumë fjalë që ju do t'i dëgjoni e do të rënditeni. Ju do t'jeni të gëzuar 97% të dashur shqiptar. E di që vuani, e di që s'keni dhe ujë të pini, e di që nënat janë veshur me shamit zeza, e di që presën fëmijët e tyre. Dashur shqiptar, nuk e harrojnë në 10-ën. Kur vaporët, data 1, më korrik, 1, 2, 3, 4 dhe 5 që hapëm ambasadat, nuk e harroj kur në Itali, kur pash vaporët me shqiptarë. Tamam s'kur këshin qenë si dikur Hitleri që vrau qifutët të doptë, të gjveshur. Kishin hypur dhe deri në majat e vaporit. Ata italianë që thot ky Pezevenku Edi Rama, ne thot nga ka ndihmuar, u hithin buk shqiptarve si qenë. Kur vajti Amerika, ndalovi. Ne i kemi strehuar. Dhe ky që shihni këtu, ka strehuar me qindra shqiptar kur më panë që erdha në Shqipëri. I kemi ndihmuar me para. Amerika. I kemi strehuar në hotele, në Rom, me çdo qytet, Napoli, kudo. Pra, e di, italianë na kanë borç. Na kanë borç për 400 vjetëve, 500 vjetëve të Skënderbeut. Dashur shqiptar, do arrestohen, lini të qetë, do arrestohen çdo minutë, presëm arrestimeve. Gjyqtar, dënoni sa më parë, sipas ligjit, mos dilni mbi ligjin, të paktën 50% merreni të ligjit, që ai ligji është shumë i fortë, po ju nuk e zbatoni. Por ndryshe, po zbatohet ke ju e ke fëmijët tuaj. Për arsye se ju po i bëni dëm kombit shqiptar. Ashtu kam thënë dhe për Kosovën, se ne do bëjmë bashkimin e Shqipërisë me kufi natyrore. Kam thënë që do largohet kryeministri i Kosovës, u largua. Ashtu edhe Malëzi, kanë filluar revoltat. Ashtu edhe në Maqedoni. Shqiptar, u kam thënë do bëhet Shqipëria me kufi natyrore. Amerikën e keni me vete, me 97%. Evropa do zjej, pak na intereson. Shqiptar, kudo që jeni, keni kujdes. Nuk u them largoni, po keni kujdes. Natën e mirë, shqiptar, përsëri do shihemi nesër. Mos u mërzitni, e di që është data 15, do të gëzoni shumë shpejt. Arrestimin do të shihni me sy, që nga Balluku e me radhë. Natën e mirë,
gjumë në emël dhe më falni për zënë që kam gjutur më disa pjesë. E njëherë natë e mirë.